Pa dyshim që veprimet e kryeministrit Albin Kurti në veri të Kosovës për të dëshmuar sovranitet në ato komuna duhen vlerësuar. Asnjë lider tjetër kosovar për para Kurtit, pos Ibrahim Rugovës dhe Fatmir Sejdiut, nuk ka qenë kaq i vendosur për mbrojtjen e territorit të vendit. Haradina i ka merit të pa diskutueshme për vendosjen e taksës dhe rikthimin e Kosovës si e barabart në dialog me Serbin. A i ka meritën se bërë një ndryshim epokal, duke ndaluar votimet për zgjedhjet dhe referendumet serbe në Kosovë, duke insistuar për të kontrolluar territori në veri të vendit. Megjithatë, ngjarjet e kohëve të fundit e dobësuan në rolin e kryeministrit të Kosovës. Ky rol u dobësua më së shumti për qëndrimet amalgam dhe kontradiktore të faktorit perëndimor, por edhe për shkak se opozita e Kosovës ende nuk po di të orientohet dhe dalloj se ku ndahet kryeministri me interesin e Kosovës. Në opozitën kosovare shfaqen edhe të moderuarit, të cilët përpiqen të mbrojnë interesin e vendit, duke kritikuar veprimet e kryeministrit, deri te sharlatanët, të cilët mbajnë anën e armikut Kosovës, Serbisë, me dëshirën për ta dëmtuar pozitën e Albin Kurtit. Kur i dëgjon disa opozitar në ekranet televizive, të mbushet mendja se kundër kryeministrit Kosovës po flet plot mlef Aleksandar Vučić, madje guxoj të them se edhe Vučić do të rezervojë diçka më shumë. Kjo kategori kritikësh besojnë ndoshta se duke fajsuar Albin Kurtin, e dobësojnë atë si politikan. Në fakt, ndodhe efekti i kundërt, madje edhe kritikat e tepëruara dhe të njanshme të ndonjë diplomati apo kryet diplomati perëndimor krijojnë efekt të kundërt. Në vend që të dobësohet autoriteti elektoral i Kurtit, ky autoritet vetëm se forcohet, por dëmtohet me këto qëndrime Kosova dhe interesi i saj madhor për formësimin përfundimtar të shtetësisë. Dobësohet pozita e Kosovës në dialogun me Serbinë. Por sot më tërheq vëmendjen fakti që në rastet caktuara dhe Albini i kundërvihet kryeministrit Kurti. Është një problem i madh fakti që liderët politik shqiptar vuajnë kush më pak e kush më shumë nga kompleksi i kostumit të ngushtë. Simptomat e këtij kompleksi në rastin e krizës së fundit i kanë vënë re edhe te Albin Kurti. Ishte krejt e panevojshme të etiketoj reagimi për shëmull i zotit Blinken si naivitet. Anthony Blinken kritikoj dhe fajsoj Albin Kurtin për ngjarjet në tre komunat e veriut, sepse ai ka si strategji të rejqen e Vučić nga perëndimi, por nuk e lëshoj kritikën ndaj Kosovës për naivitet. Nga ana tjetër, nervozizmi Albinit në reagimet e ti ndaj deklaratave të disa diplomatve dhe krye diplomatit Amerikan duket se janë emocionale dhe jo racionale. Por kryeministrit Kosovës nuk i lejohet jetë emocional, edhe nëse Albinit mund t'i lejohet kjo. Kompleksi i kostumit të ngushtë e bën Kurtin të dalë jashtë sjelljes protokolare të kryeministrit Kosovës. Por Albini rrezikon pozitën e kryeministrit Kosovës kur e tejkalon të drejtën e vet të gjykoj mendimin dhe vendimet e aleatëve. Rrezikon edhe interesat e Kosovës me këto qëndrime. Ai duhet kuptoj se në momentin që është ulur në karikën e kryeministrit, nuk është më Albin Kurti i zakonshëm. Nuk është as Albin Kurti politikan në opozit. Është edhe duhet të jetë kryeministri i Republikës Kosovës. Par nga ky kënd vështrim, sjelljet dhe deklarimet e tij e tejkalojnë protokollin e të qenit kryeministër. Megjithatë, në esencë, qëndrimet dhe vendimet e Albin Kurtit i shërbejnë interesave të vendit. Thjesht shqetësimi im është ruajtja e një ekuilibri midis ideve dhe mendimeve të Albinit, si dhe vendimeve të kryeministrit dhe interesave të Kosovës.